Të gjithë mbajnë mend situatën e rëndë që u krijua me mbetjet urbane vitin e kaluar në qytetin e Durrësit. Plerat që pushtuan rrugët për ditë të tëra. E njëjta situatë është krijuar dhe pas ditën e së premtes në këtë qytet. Problematike e cila ka rikthyer në vëmendje problemin ende pas zgjidhje. Kamionët me mbetje të shërbimeve komunale të Durrësit dhe plazhit mësohet se nuk u lejuan të shkarkohen në landfillin e Sharës, aty dhe ku përfundojnë mbetjet e qytetit bregdetar. Kjo u reflektua në koshat me mbetje të qytetit, të cilat u mbushën plot duke përfunduar edhe në tokë. Pamjet i rikthyen qytetarve imazhet e një viti më parë, kohë prej të cilës me mbylljen e pikës së vend grumbullimit të mbetjeve në Porto Romano, ku po ndërtohet ekopart, mbetjet udhëtojnë drejt Sharës. Por sot, pas gati 24 orësh që mbetjet qëndruan në rrugë, qyteti ka një tjetër imazh. Mbetjet janë hequr nga koshat, rrugët dhe trotuaret dhe janë larguar gjatë natës. Problematika përsëritet çdo vit në prag të sezonit turistik, ndërkohë që rikthimi i saj tregon faktin që institucioni i bashkisë së qytetit e ka të pamundur të përballojë me buxhetin e tij transportimin e mbetjeve drejt Sharës. Pikërisht për këtë problem, Këshilli Bashkiak më 11 qershor të vitit 2020 miratoi shpalljen e emergjencës mjedisore në fushën e menaxhimit të integruar të mbetjeve në territorin e Bashkisë Durrës, që erdhi si rezultat i mbylljes së vend depozitimit në Porto Romano. Një javë më pas, qeveria shqiptare nëpërmjet Ministrisë së Financave mori përsipër të paguante faturën financiare të transferimit të mbetjeve të Durrësit. Ky qytet po vuan vitet e fundit problematika të shumta që lidhen me tërmetin e vitit 2019, pandeminë dhe menaxhimin e mbetjeve, ku rreth 200 ton mbetje në 24 orë dërgohen drejt Tiranës, pasi qyteti nuk ka shesh depozitimi. Dhe kur kjo ndodh në nisje të sezonit turistik, problematika bëhet edhe më shqetësuese.